Serioz këtu, edhe vetëm atyre du t'i kushtoj vëmendje. O London, faleminderit, e zëja, Gers. Kishin pa rren burg. Jo, s'm kanë pas rren burg, e frate. Sherre kemi bo, po. Fabiano. Pra ne më ke bo follow mram ti mu vetë për të më bo këtë komentin, po në për burgje rrifesh e mre, të zihesh, këtë punë ke. Pas ke marrë veten. Faleminderit, vlla. Kërkoj shofer për Greqi. Po ç'është kjo mër burr? Që më del këtu? Që ke shumë i qetë sot. Po jam i qetë, jam du të bëj bashkëbisedim, Klevis Balla. Kërkoj ndjes. Klevis Balla edhe Donald. Përshëndetje vlla im, si ka lut. Ju rujt Zoti. O Flavio. Kërkon shofer ti vlla me patentë do apo pa patentë? Qysh të ngrofemi me kushte burgu. Unë me kushte burgu e kam kaldajën më të madhe se ke shtëpia jote, Ela. Me thanë drejtën, kam kaloriferin aty edhe nuk vuj unë fare për ftohtë apo për vap. Biles në verë vuj mi çik me thënë drejtën se shumë vap edhe Top Channel, të keqen lali. Mirëmbrëma Tropojan, si je? Ti heqim çik këto njerëzit negativ. Ç'ke re frymqen, thot ky. Sa ka ra niveli i shoqërisë shqiptare, la. Fort fare, me rob shtëpie. Takon ai 15 vjeçar, ai 14 vjeçar, knej nëpër Europë ke qef të lem pa men, kur ulesh bo muhabet. Takon ai shqiptar me rob shtëpie bin sy 100 kilometra që në llafi parë që flet. Ciao bani, la. Franc, më ndihmon dot me 100 euro, me rob shtëpie, la, nuk kam kokër leku. Më vdek familja, kokër leku, ki, jam dhe minus biles. Po pres me marrë sa lek, se i kam lanë sa lek me i shok. Kismet do i marr këto ditë. Po tani aktualisht që flas me ty jam zero lek vlla. Po të flas shu drejt për drejt, që i ke allexhimi ma se unë. Pun jam burg e budalla. Ai që është unë vet, fjala që jam burg jam në halle lali. Ti je jashtë, thu bje cinelo, pezzetelo. Sa pezzetelo cinelsho kam dhanë unë nga burgu tjerëve për jashtë. Na ik në plazh, na ik hap buk, na ik baj qef. Nga burgu i kam dhanë njerëzve, po s'kam e la, jam lodh, kam 3 vjet në burg, mu kush m'jep? Asnjë s'mjep mu, vetëm njerëzit e mi. A janë ndryshe 15 vjeçarët. O me i fëmijë 7 vjeç. Shko ulu edhe shife sa i zgjut që është, qa lloj komunikimi kanë fëmijët. Kurse ne jemi shumë të prapambete vlla. Në Shqipëri ke frikë, ke turp me bo muhabet tamam se të marrin për budalla. Duhet të jesh budalla që të jesh normal. A kupton? O ti driver, e morëm vesh e la. Po ika ne. Verdi, të marri fix, fix. Qa veni je? Unë jam në Lyon, Villefranche. Për këtë që pyti për punën e kësaj. Kjo është kaldaja, la, shikoj ke kaldajën. E disa vapë ban ajo apo jo? Ban fort fare. O followers. Vidi mret. Ah. Po qysh ju kam mirë? Kur do dalësh? Me kismet do dalë, la. Nuk është se kam shumë burg për të bërë. Followers. I madh i rob të shtëpisë. Po çaj i madh jam e la, 30 vjeç, u plakëm. Mirë jam vlla, si kalove ti? Ergi. No ne O, që kam qik shumë, se sa hanga dhe buk me gërkësit për në të kollë. Ke marrë në njoftim. Në datë 17 tetor e kam i gjyq, edhe kam gjyq apeli, si më thonë. E ka çu prokurori në apel, edhe çështjen time, nuk e di që do ndodhi. Shpresoj dal, po sa kam bën nuk do bëj. I vetmja gjë që unë di, sa burg kam bërë, nuk kam për t'i bërë. Kam bë tre tjera s'kam për t'i bë. A kupton? Tani të presim kur dalim, edhe kur dal, do mundohem të rri larg njerëzve, larg popullatës. A kupton? Sa më larg të rish njerëzve, aq më i qetë dhe i lumtur je. Inshallah, faleminderit, o Joni, të rujt Zoti. Prokurori ka bë apel apo ti? Prokurori, më valla, unë s'kam ikë në gjyq akoma. Unë duhet kisha ikë në gjyq me datë 10 shtator, nuk më çun, edhe më erdhi letra tjetër që kam një gjyq apeli. Unë nuk e di si po shko ky muhabet, po kanë 17 ditë pa e majnë peng, thot ju. Tamam peng po marr. A mirë, sa mirë fol. Letërsinë e kam pas qef që në shkollë edhe komunikimin. La. Komunikimi është çelësi kryesor për njerëzit që duan të ecin përpara. Edhe këtë jua sugjeroj dhe juve. Burrë është ai që i kontrollo ndjenjat e la, nuk, nuk e jep veten. Ti komunikon, rrin, jo me i pi ujë, me, me u myt me i pi ujë. A do bëni një shkëmbim me litar? Jo, do bëjmë një shkëmbim me tenxhere, frate. Word, nuk e di. Po mirë pra, unë s'është se më kanë bo gabim, mu ma kanë shty e vlla. A kupton, ma kanë shty dhe i muj e gjysë, ma e merdi ajo letra urgjente që thash që do vinte, ma sollën me datë 17 ma kanë lënë tani. 428 veta, jeni shumë të mirë, la. Ta fusi mirë këtë? Ky që e ka me tabele, la. Po, sa herë me tabel del ky të të ja, kur. Kur dalësh do jetosh Shqipëri apo Francë? Në Francë nuk kam dash me, me jetu najherë në jetë time unë, la me thënë drejtën. S'më ka pëlqy asnjëherë shteti francez. Të jetosh në Francë, vlla do kalosh na trutë e kokës, e ke të sigurt 100%. Se këtu të lodhin shumë me burokraci. Nuk s'e di ku do jetoj me thënë drejtën, ku do që të jetoj, do mundohem të bëj jetë sa më të qetë edhe larg njerëzve që që të lodhin në tak. Ku është më mirë Shqipëri apo në Francë? Po, më mirë se në Shqipëri është edhe në Maltë vlla im. A kupton ku do të jetosh, vetë Shqipëri mos jetosh është mirë vlla. Se në Shqipëri radhë parë gjëja kryesore mungon drejtësia. Kur them drejtësia nuk them gjykatat këto, po drejtësia në çdo aspekt të jetës. Në qoftë se s'ke i mik, në qoftë se s'ke lek, në qoftë se s'je pak i fortë, je njeriu më i shtypur nga të gjitha krahët, që kur shkosh pish kafe, që kur të shkosh blesh bukë, që kur të ikësh të bosh i punë, domethënë je njeri i shtypur, se ky sistem është, ka sistemin më të keq Shqipëria për mendimin tim. Edhe mu nuk më pëlqen kjo gjë. Ja kupton? O grek thot ky. Po nuk është puna që jam grek, se unë veten time s'e mohoj kurrë nga jam. Çështja është që po flas me keqardhje la. Në Shqipëri nuk ka drejtësi e la. Po s'ishe i fort, po s'pate i politikan, po s'pate i kushuri të fort, po po s'bane dot i gjatë që të kesh diçka nuk të çan dot më asnjë vend, edhe ke ke mish, i dish të blesh mish, do t'japi mishin ma vari lesh ty e, s'do t'japi tamam. Pse? Se do të kesh mik, kasapin, a kupto? Çdo gjë shkon me mik, çdo gjë shkon me interes. Në momentin që çdo gjë funksionon me interes, nuk ka shoqëri e dak. S'ka shoqëri, të shesin njerëzit, të shet çdo kush, kështu që kjo është ajo sistemi që s'më pëlqen në Shqipëri mu, dhe në këtë lloj sistemi po rriteni ju që jeni bo të gjithë, kur shihni nga një njeri, le të jetë edhe pederast me fustan, po po pati lek, do u çun i mirë ai. A kupton, ke çuna që janë çuna me të vërtetë shumë çuna të mirë, po s'kan lek janë thjesht, e bani legend direkt ju, a kupton se funksionon interesi la mënyra konceptimit, koncepti. Kjo është e gjitha fakti që mu nuk më pëlqen të jetoj në Shqipëri. Po nuk është bo me çdo vend botës or vlla, po po jo mor vlla im se vetë Shqipëri flitet për lek nga mëngjesi në darkë, të shesin, të blejnë 100 herë në ditë vlla. Ja shtetit nuk nuk e rru lesh njeri e vlla se kushtet minimale të jetesës i ka çdo njeri këtu e vlla. A kupton standardi i jetesës është është i lartë pak. Edhe s'ja ha trapi njeriu, çdo njeri mundohet të jetë sa më i lumtur, të bëjë mirë, t'ja kalojë sa më mirë. Shqipëri është e kundërta. Faleminderit kush Kush ndan të njëjtin mendim me mu? U X6. Ku del e dak, s'e di mor vlla. Ejo, what's up? Qa ke what's up, man? Jemi rrit në diktaturë. Jo, mos ka lidhje se jemi rrit në diktaturë, po. Është mungesa shkollimit. Fiks ke fol, ua mirë. Qa ban ti, kam, sa kam pat pat ju me rob shpije. Po ku kemi jetu ti që nuk të paragjykojnë. S'thash për paragjykim, ti prapë se kuptove që doja të them. Nuk ka drejtësi, or vlla. S'ka drejtësi morale, s'ka drejtësi institucionale, s'ka, s'ka si lloj drejtësie, mor vlla im, në Shqipëri. S'ke vlla. Ku do jetoj? Po ku dali edhe në Shqipëri po jetova, s'do rri me ju o shoku. Me tipa kot e më kot, ulu sa me tavolinë me tavolinë, takoj ropqim, takoj ropqim tjetër, se më po prish gojën tani. Më kërkoj ndjesë. As familje s'ke drejtësi, s'ke lek, s'do baba jot, nana jot, Allah. S'të do, me kuptimin që Iker e thot, më blith jetën, ik bau, kupto. S'të dun e la, as, as një s'do sot, po, po s'patën interes. Respekte, Bekim. Prap ky me këtë shoferin, e po unë bllokova herë ty, o shoferi Dumdumit. S'ka njerëz të mirë janë gjithë dhosha të paktë janë çuna të mirë. Po se çunat e mirë kanë ikë la ja, deri tani në telefon me dy shokë të mi më të ngushtë isha. Fola i çik me Endin. Ka vite, ka që 15 vjet që jeton këne, sot ka i firmë të vetën. Kanë komplet koncept tjetër njerëzit këne e burrë. I njëri që ja di vlerën punës, ja di vlerën familjes, jetës, ka komplet qasje tjetër. Ku të kam? Pa leko Francis Kam një moderator këtu të ndihmoj çik me këto fisat. Giulio, iqi çik këto. Po ça lidhje ka ky me vllajën e Gjestit o Miko? Po ça Gjesti vllai Gjestit e la, unë kam fol herë i për Gjestin, e kam i meme unë. Ky Jonazhi, o Jonazh, pse fole keq mër vlla? Ke qenë gjithë këto vite fansi im këtu, Ke pas nejt me mu me orë të tëra ke bo muhabet sot erdhe fole keq prandaj unë kjo është drejtësia që them unë s'ka drejtësi se njerëzit sot të paraqiten me fytyrë tjetër nesër dalin komplet fytyrë tjetër edhe kjo nuk është diçka e drejtë la e kupton edhe Bekimit sa për sa i përket asaj që the t'lumt goja vlla fiks ke fol se as na hyn punë vllai Gjestit as Gjesti. Edhe kur flas për drejtësinë, kjo është ajo drejtësia që flas. S'ka njerëz të drejtë, la. Janë gjithë dalin me paramendim nga shtëpia. Kanë rënë gjysmë çuna mrena si kanë spiunu. Ne një fisit vetë është prish puna. Po normale la. Prandaj ka ardhur koha me me qenë konservator, me pa familjen tate, rrethin tat, maksimum deri ke rrethi dytë familja, Kushurit nej shoku ngusht, kaq, mos me kalu fare, jo ky po ai. Ka ndru jetë 15 vjeç. Po ikni e pra se s'po më vjen gjynah fare, kush ka ndru jetë? Të gjithë do vdesim, ikni se s'kam hy këtu unë për mort. Kam hy të qeshi çik kënaqem me ju. Bëj një muhabet serioz, një muhabet veçantë. Mos më bo si këto të tjerët. S'flas për tjerët unë, asnjëherë nuk më intereso kështu me kanothi gjo, do ulem këtu unë, do bëj opinionistin, Fatos Lubonja. S'jam kjo kategori unë. Njerëzit tamam flasin për veten e vet, nuk flasin për tjerët. Mirë ke pim në 05 që thot ky ik tire kuçe ne. Lirim të shpejt o Labi. Çiro, mirë mbrëma vllaçko. Ça lloj emri ke e dak, edhe të kam vënë re ty unë. Kush ta ka dhënë atë emrin e la? Si edhe burrë në moshë. Të paska tha trurin burgu. Me vdek familja çerekun e trurit tim të kishit ju, dhe ishit i çik ma ndryshe në paraqitje të edukatës. E tregoj pak çuna se nuk thonë pjetë malli. E, mirë, mirë, pe ik me gjithë muhabete Milano se të futa bllok. Po të shoh, thot ky, ha, ha, ha. Po ja që këtu duket, sa serioz je, ti vjen këtu komenton, he, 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 je nga to tipat, e kupton, jo serioz. Çe, çe do shikosh ma shumë ti? Se është të flasësh mirë apo keq është vre ndërgjegja njerëzore. Fikse pra, s'kam ndërgjegje njerëzit. Vjen këtu ai me adresë falso, futi koment i duket vete i rëndësishëm. I bën qefin vetës. Po i bone qefin vetës ke maru punë vlla. Nuk u lirova o rrëja, akoma vlla. Mm. Nga je me prejardhje në Elbasan. Unë jam nga Shmili me origjinë. Gjyshin e kam pas nga Shmili. Vetë kam lind në Elbasan. Ke qef me ndejt me ty mëson shumë. D Tabaku, të rujt Zoti familjen dhe të uroj një ditë sa më të bukur. Edhe respekt për gjithë çunat që e kanë kuptu o la, kanë kalu atë fazën që s'është jeta au iu qysh mendojnë këto tjerët. Duhet me qenë ma serioz edhe më, më i sakt me jetën o la. Lirim të shpejt Met, faleminderit. Boll ma të se po në fra të keqen lali. Po, pra, qa ka Gjesti në? Ma mërzit Gjesti si ka vdek vllai, urojmë ngushëllim familjes Gjestit, edhe ja pik maroj, mos na shkruani ma për Gjestat për këto. Unë Gjestin asnjëherë se kam pas qef si personazh. Se nuk e karakterizon tiparet e burrit shqiptar. E kupton? Gjithë si Gjesti jeni ba ju, shumica juve që të bani jau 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 këtu nëpër komente, kështu jeni, tipa vari karsa. E kupton, keni pa ndonjë burrë që ban miau miau gjithë ditën sikur si tipi shkathët, kështu si ka i ka i ka i lloj modeli e frate. Sot na duhen do burra Shqipëria, nuk do piçka. Sa i shëmtu ti emër dak, po s'kam dalë për i bukur unë e la këtu. Qa thu ti? A ke marrë tek filmi Gomorra? Po pra, pra te pyta. A ke hedh në apel se s'të kanë dënu akoma? Nuk, nuk kam hedh gjo në apel, bablokje, të rujt zoti, dë tabaku, respekt për ty vlla. Gysin e ke pas zja. Kë gys? Mbani vetëm një çik like, ju lutem. Të shpërndahet live-i. U më pas keni bot 8 kë like, ju rujt zoti. Puma. Kështu ka lezet të live-i, faleminderit. Qa ke gatu në i gjo? Kam bo, sot kam gatu këtë e I kam bo që dje me thënë drejtën. Kam bo me mashurka, me mish pule, me bishtaja. Po nga që hanga i çik buk me, me kështu, me ton peshku, me ullinj shpar, sa u zgjova dhe s'është se kam oreks shumë tani. Jam dobësu i çik me thënë drejtën. Po, do ta marrim veten. Një rrath ndonjëherë në burg, po edhe jemi zonë la. Jemi zonë, na kanë gjujt, i kemi gjujt. O frate, o ger, po ha la se unë unë të thash se se ke fare ma këtë TikTokun tire zemra. Ma nisi çik numrin, më shkruajm private la. Po të njëjtin numër kam, po nga që e kam çaktivizu WhatsAppin 2-3 herë, pas ka frigorifer. Po la kemi. Kemi frigorifer edhe pllak për të gatu. O ger, më shkruaj çik lalit në WhatsApp e zemra, të marr të marrim flasim i çik. Kam ble makinë lali jot me rob shtëpi, o ger. Ta kam tregu, po het se do të kam i muhabet në private la, për kokë time. Më shkruaj çik se do ta them sot, do të tregoj muhabet. Do do të çuditesh fare dak. Kam ndryshu njerëzit keq fare, bravo në Angli, s'ka si gja thot ky. Qa s'ke në Angli ti, po pse e vlla? Në Angli s'ka, a, burgu, frigorifer, po mirë mos bi në burg, që them unë? Këtë fala nga Redi, nga Lushnja. Kush është ky? Frans përshëndes nga Librazhdi, përshëndetje çuna të Librazhdit. Kam qenë Librazhd shumë herë. A e ke aty ke burgu makinën? Po, e kam fut ke banja, la. E kam parku aty ke bidea. Se mos ma vjedhin. Në Fieraku Milano. Përshëndetje, një respekt për çunat e Beratit. Respekte se unë gjys Berat jam. Mami në ura vajgurore e kam. Respekt, o Frans, përshëndetje. Ju rujt zoti, Gerald Molla. Dibra, përshëndesin. Ferizaj, e kemi i çun nga Ferizaj këtu. O me fratello, del në aerosje me ta. Dale la, për ditë dal në aerosje. Sot nuk dola se kam qenë në gjumë. Nuk ngjallim njerëz vdekur o Franco. Po pse do më ngjall njerëz ti la? Respekte Sukthi. Do ta bësh një respekt për Beratin. Ta kap me video, jo frate, me rob shtëpie. Nuk e kap fare as me video as i gjë se jam ai tipi që kur të thot dikush bon diçka për inati mos e bon. Ky jam unë la, unë gjanat i baj vet. Po më the ti mu dhe sikur ta kem plan me e bon. Vetëm pse e the ti me rob shtëpie sa të kem jetën i me, do filloj mos t'ju shaj me unë gjithëve qa. E kupton. Ik, largohu, se s'jam mandini shtullës unë. Baj përshëndetje ty. Unë dhe fakti që po hyn TikTok është duke mi ul vlerat si çune, frate. E doni troç? Ke shumë çuna të mirë, shumë çuna tamam me rob shtëpie, vetë se hyn në TikTok, të ulen vlerat. Vetëm fakti që hyn live. Se të barazoni me këto tjerët ju. Nuk dini t'i ndani gjanat, jeni aq të vegjël sa i relativizoni gjanat, i boni gjitha gjanat i soj. S'dini t'i ndani njerëzit. U bana 3 vjet e la dhe pak. Sokol Reçi, Roçi, të rujt zoti, Niko Çeka, Polosi, ku i bi Polosi, la, lirim të shpejt bosi, thot mreti. U dhe Special One, Polisi, ure na polisi e kam gjunë, është i fshata ne e la. A? Na Policani është kjo, ne afër e la? Se i kam rreth lali këto fshatrat e... Beratit, fort fare. Përshëndetje, Devi, respekte, Sokol, rrofsh vllai. Menzedea, ma ta fusje teleskopin ty une la. Çun lagje, o të keqen, ku të kam pa unë ty e mand? O të rujt zoti familjen, respekte Lali. O Giulio, bllokoj këto gocat që komentojnë, frape. E kim. Ngjoni këtu për ju që thoni jo të kanë rraf, jo s'të kanë rraf. Unë kam bërë 2-3 sherre këtu, kam gjujt, kam kanë gjujt, por la kur zihesh, vetëm një herë jam zanë me 5 veta në fillim edhe më kanë gjujt edhe i kam gjujt. Nuk është, s'është koha me dal sot me bo trimin. Trimi sot e lali është hallka funit e zinxhirit ushqimor, e ke parasysh. Sot ai që lu rolin e trimit është dora funit e la. Kështu që i shoh gjithë që munohen këtu nëpër TikTok me marrë atë rolin e trimit. Merrni rolin e e inteligjentit ose rolin e çunit mirë. Sot jesh çuni i mirë është më e vështirë se me me qenë trim e la, se trim vari karin budallai është, kape boje o qim robt. Ka ik kjo koha. E më vjen shumë keq e shoh gjithë rinia shqiptare turren ke ky statusi për me qenë o trimi. Po ça trimi e trimi qifsha robt mu mpithi tu bo trimin ti. Ku ka trim sot e sot vari karin. Ti mund bash një milion gjana, po s'ishe çuni i mirë je po vari kars. A kupton? Të kesh bë 100 vrasje, të kesh bë ça do lloj gjoje dush, por nuk nuk pate ndërgjegjen je vari kars. S'të kari njeri për frikë sot. Elektus, po ka ike la. Turren gjithë, jo ky u filani, po ça shtresa funit, e i që e boj jetën që si hy gjem kam është kategori tjetër. Ka punën e vet, ka familjen e vet, ka lumturinë e vet që s'ja prish dot çdo kush. Edhe ky është për mendimin tim modeli më i mirë që duhet të kapin njerëzit. Jo sot me bo ti me do me bo emër ti me trimëri. Kush po rrulesh sot e? Kush je ti e? Po fikser pra, sjell lek shpi, s'ta prish dot njeri lumturinë, ke familje, rob të vujnë. Këto pra ne po na bëjnë si trima se duan me u ba i dite, e kupton, kujtojnë se do do bahen kështu. Në burg duket vetja kush je, se jashtë bën gjithë të fortin, brenda rrin si piçka. Unë s'mrena rri si kardere la. Tamam. As si i fort, as si piçk nuk rri në burgun. Se po ta kthej përgjigjen kështu se s'e di me çfarë koncepti e pate ti. Unë tu në burg kam respektin tim, kam gjithë më respektojnë, asnjë s'ma prish dot lumturinë, as unë s'ja prish tjerëve lumturinë, re, rehatin. Edhe rehatin që kam unë këtu ke burgu s'e ka asnjani. S'po e them as për të fortë, as për asgjë, po e them për.